Mirëmëngjes të gjithë antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Lirisë. Mirëmëngjes dhe përqafime të gjithë themeluesve 20 vite më parë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që hapi një faqe të re në jetën politike të vendit, që ndihmoi aq shumë për zhbllokimin e procesit të integrimit evropian dhe garantoi dy rotacione demokratike në vend dhe imponoi shumë reforma që i shërbyen vendit për integrimin evropian. Një mirënjohje përjetshme për ata që nuk jetojnë më dhe që dhan kontributet e tyre më të çmuara në këtë themelim. Për motrën e heronjve të popullit, Afrodita Tutulanin, motrën e Margarita dhe Kristaq Tutulanit, për profesor Syria Hysin, një figur, një personalitet i jashtëzakonshëm nga i familje patriotike brez pas brezi, për ish general Veli Lakën, një personalitet i madh i ushtrisë shqiptare dhe patriot i vërtet, e për shumë e shumë të tjerë. Një përshëndetje të veçantë për gjithë ata që detyruan të largohen nga vendi, por që mendjen dhe zemrën e kanë këtu dhe që kanë nisur të organizohen fort për realizimin e programit ton të 5 prioritete madhore për Shqipërinë me 4 milion shqiptar plus. Një keqardhje për të gjithë ata që e nisën si idealist dhe idealiste dhe e përfunduan si patronazhist dhe patronazhiste. Dhjetra bien, mira ngrihen. Unë personalisht jam 20 herë më i ri se 20 vjet më parë dhe 20 herë më i fort se 20 vjet më parë. Konventa e 27 prillit ishte një moment madhor për të ndarë një herë e përgjithmonë me nepotizmin, me korrupsionin dhe imoralitetin, dhe për të vendosur një herë e përgjithmonë integritetin, transparencën dhe meritokracinë si shtyllat që do të jenë garante për jetëgjatësinë dhe suksesin e Partisë Lirisë shumë shpejt, dhe vetëm kaq, por edhe për dekadat që vijnë. Shqipëria me 5 prioritetet tona do të bëhet me 4 milion shqiptar plus shumë shpejt. Dhe për këtë duhet kontribuojmë të gjithë.